industria ushtarake. Ndoshta ai kapitali i cili me municionin prodhoi dhe gërdecin sot diskutohet shpesh për ta rindezur. Megjithëse kanë bërë rilindja, por thonë do ta rindezin industrinë ushtarake, rindezën radarin dhe pistën e Kuçovës, do duan të rindezin Mjeksin, Poliçanin, pra për municione ndoshta për armatime, për aksesor, por është Shqipëria gatshme, mundet futet në biznesin e industrisë ushtarake? Tash ju përmend një gjë që nuk ka lidhje me atë që ka ndodhur. E para një herë, industria e madhe ushtarake shqiptare, doon i funksionoi në një kohë për të bërë një ushtri gigante që do ndeshim me amerikanët dhe me rusët. Jo. Dhe në fakt, do të thonë ne patëm ndarë 200 mijë tonë municione të tepërta, të cilat ishin të vjetra dhe përbënin kërcënim për jetën e shqiptarëve. Dhe ju flisni për Gërdecin, por unë kam thënë janë mbi 120 vrarë nga armati municioni para Gërdecit. 40 vrarë mbas Gërdecit. Edhe në proceset tjera demontime e kompanitë tuaja. Pra, kjo ishte një situatë shumë e rrezikshme për Shqipërinë. Ishte një problem që kishte të bënte me sigurinë, është akoma një problem që ka të bëjë me sigurinë, edhe për më tepër edhe një kërcënim që vinte nga keqpërdorimi i këtij municioni të tepërt në interesa të cilat vinin ndesh me NATO-n në rajon. Por po t'i kthehem pyetjes tuaj. Sot jemi në një situatë që Shqipëria duhet mendoj që të qenurit të vend antar i NATO-s nuk do të thotë që prioriteti duhet të marrësh artikullin 5 si gjën më të vlefshme. Kur ti bësh vend antar i NATO-s do të thotë që ti je kontributor i një aleance që përfiton nga siguria e aleancës, por dhe ndërton struktura operacionale, funksionale për të qenë i gatshëm për të mbrojtur në një lloj mënyre interesin e suverenitetin e vendit tënd. Pra kjo është qëllimi për të bërë për të qenë pjesë antarësisë në NATO. Dhe ne shpesh e marrim mirëqen artikullin 5. Sot jemi në një situatë problemi shumë të madh sigurie. Kemi një shifting të gjeopolitikës, Kina, Irani, Rusia, të cilat janë kërcënime dhe në rajonin e Ballkanit veçanërisht për interesin e qytetit shqiptar dhe nga ana tjetër kemi vendet anëtare të NATO-s. Rusia ka interes për zhvilluar konflikt në Ballkan, ka një partner në Ballkan që është Serbia, të cilën e përfat me keq nuk kemi arritur ta gjykojmë, do të thonë, sjelljet e veprimit të saj gjeopolitike, po e shikojmë në marrëdhënie, do të ngushta, e cili politika e ditës është një gjë që nuk i vlen shqiptarëve të Shqipërisë dhe rajonit. Unë kam thënë Shqipëria duhet ndërtojë një dimension NATO në Ballkan, dhe politik dhe ushtarak edhe ekonomik. Dhe në këtë pikpamje do ishte mirë që vendet anëtare të NATO-s në rajonin e Ballkanit mos shikojnë të jenë copëza të vogla, sepse edhe nga pikpamja e shkallës ekonomisë nuk do të jenë vlefshme. Pra, bëjnë një industri pra, përbashkët. Në qoftë se flasim, do kemi nevojë për mjete, atëherë do të shikojmë me kë lloj industrie do të qasemi nga vendet e fuqishme anëtare të NATO-s, siç është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania, Gjermania, Italia, dhe do themi po, këto nivele operacionale do t'i zhvillojmë me këtë lloj industrie ushtarake të përbashkët. Se flitet që NATO ka dhe prokurimet përbashkëta. Dhe më tej do të shkojmë në nivelin e armatimit municionit. Çfarë nevoje ka rajoni i Ballkanit? Si rajoni i Ballkanit jo vetëm prodhoi për vend për nevojat e veta, por edhe për vendet të eksportoj sepse ka nevojë sot. Atëherë duhet shikoj ku janë industritë, sa funksionale mund të bëhen, sepse në nëse do ndërtojmë për momentin, ato mund të vinë edhe përsëri të shkojnë në një nivel do të shkatërrimit të këtyre bizneseve, gjë që nuk është logjike. Pra unë mendoj që ne duhet bëjmë një analizë si vend në kuadër NATO-je. Në kuadrën NATO-je në nivelin global si NATO dhe në nivelin rajonal. Shikoni vendet baltike. Janë shembulli më perfekt i bashkëpunimit ekonomik ushtarak dhe i politikave të përbashkëta të sigurisë. Dhe Shqipëria duhet të mësojë nga kjo. Dhe Shqipëria mund luajë një rol shumë të rëndësishëm si vend antar i NATO-s në rajonin e Ballkanit, për të koordinuar veprimet me Slovenin, me Kroacin, me Malnezi, me Maqedonin, dhe të përfshi dhe Kosovën në këtë proces. Qëfse flasim për industri ushtarake, është një industri shumë e kushtueshme, e cila pa dyshim ka nevoj për sektorin privat, por ka nevoj për mirë kuptimin e vendeve antare të NATO-s. Dhe unë di që kohët e fundit, Ministria e Mbrojtjes ka bërë një diskutim edhe me biznese, edhe me përfaqësues të NATO-s se si mund zhvillohet ky lloj partneriteti ndërmjet privatit. Me industrinë që kemi unë mendoj që është e vështirë, sepse është një industri e cila të paktën ndjen time, mund ta kem gabim, nuk është se ka atë teknologji e cila kërkohet sot. Pra duhet të rindërtuar kjo lloj industrie. Dhe për ta rindërtuar këtë lloj industrie, unë mendoj që ne duhet të shikojmë se kush është tregu dhe çfarë nevoja është ka tregu. Çfarë kanë bërë konkurrentët? Edhe padyshim edhe nevojat tona, sepse edhe nevojat tona dhe nivelet tona operacionale dhe ushtarake ne duhet të rrisim, nuk mund të rrim gjithmonë në pritje. Se ju përmendët Kuçovën, po Kuçova është një bazë e NATO-s, e cila padyshim është një gjurmë shumë e rëndësishme për Shqipërinë. Çështja është se çfarë nivelesh operacionale do ndërtojmë ne si bënd.
Kush është raporti i ndërveprueshmërisë me vendet e tjera anëtare të NATO-s në mënyrë të veçantë me vendet e rajonit Ballkanit, se ky është thelbi i NATO-s. Operacionalitet dhe interoperabilitet e quajnë në gjuhën e forcave të armatuara, që do të thotë nivel i lartë ushtarak dhe bashkëpunim ushtarak me vendet e tjera anëtare të NATO-s.